me një adresë serioze në Prishtinë, por Zoti Kurti është adresa kryesore me të cilën ky komunitet duhet të koordinohet. Zoni Osmani, duke se ka pasur shkendia me Zotin Kurti dhe më herët, por që nuk janë vërejtur, ta zëmë tek çështja e draft statutit të asociacionit, ajo i ka kërkuar kryeministrit Kurti që Kosova ta shkruaj këtë statut dhe t'ja dorëzoj para se Kurti ta pranoj draftin evropian të statutit të asociacionit komuna me shumicë serbe, gjë që duket se kryeministri nuk e ka ndëgjuar atë. Kemi pasur një deklarim të zonës Osmani nëse hym në kalendarin kohor të raporteve me shkëndija për plasëse, ta theme ashtu, me di zonës Osmani dhe zotit Kurti, edhe kur ajo, për shembul, pati deklaruar që asociacionin në gjithë mënyrë duhet të qohët për kontrol kushtetus në gjukatën tonë kushtetuse. I ka dhënë disa sinjale se është e paknaqur me tërë këtë çfarë është arritur me shtojcën e zbatimit të marrëveshjes në orën 18 mars me planin franco-gjerman. Ka dhënë disa sinjale droje, disa sinjale të rezervave që ajo i ka si presidente në raport me gjithë procesin, me pikpyetjet që ajo i ka shtruar në gjithë këtë proces. Por veçantia e tanishme është se zonja Osmani, me qëndësimi në një vit elektoral, në një vit edhe ku projektohen pozicionet e etabluara tashme politike për Shqipërinë dhe zonin Osmani, në mandatit cilës mbaron në prill vitit 2026, duket që ajo më shumë ndoshta, po përpiqet të zë vëmendje publike, përsa kohë që vendi mund ty në zgjedhje në çdo situatë, edhe pse duket se në horizont tani nuk duket se do të kemi zgjedhje. Partia Demokratike me Mendi Krasniqit që do të ishte vetëm pak se do kaloj edhe ke zgjedhjet, po kam edhe një pyetje të fundit për raportet e zonjës Osmani edhe me zonjën Gërvalla, se mirë zoti Kurti, zoti Konjufca mund të kenë rivalitet, vi nga parti tjetër, po zonja Gërvalla pse nuk e ka informuar presidentën e cila e bëri dhe ministre, vinin nga njëjta parti e krijuar rishtas. Tradhtia po trashet në Kosovë, do më thonë, kemi, si është ajo shpreja karma, do më thonë. Zonja Osmani ishte vetë ajo që i kishte prirë për pozicionin e saj, për ambicjet e saj politike, duke figurativisht, po thëmë, duke i vënë thikën pas shpine, ishë presidentit Fatmir Sejdiu, ishë kryeministrit Isa Mustafa, ishë kryeministrit Abdullah Hoti, dhe duke se gjithë shka po i kthehet, dhe nuk janë në ditet më të mira të raporte me zonin Gërvalla, absolutisht, dhe kemi një qëndrim të deputetëve të saj, që mbështetin publikisht sot kryeministrin Kurti, duke thënë se dinamika procesit ka qenë e tillë dhe nuk po i japim për kraje zonës Osmani, para mendo. Dhe gjithë shka po bëhet në dritë të një, si ta them, një matematike elektorale për tu rështuar ka zoti Kurti, sepse partia guzo në sondajet e tashme nuk duke tjetë në horizont të influences tek votusi Kosovar, tek qytetari Kosovës, dhe mos u habisni që kjo parti nuk e dija do të shkrijet, apo nuk do të shkrijet në vetëvendosje, shkrirër aktualisht, sepse nuk dalon partia guzo me partijin vetëvendosje. Gjithë ata deputet që janë aty dhe politikante e listës guzo që është një grusht i vogël i politikanëve aty, duket se më shumë përbëjnë betej se si ta shohin vetën pas zgjedhjeve, kryesisht në partinë e zotit Kurti. Dhe pra, kjo është e vërteta. Pra ndaj Kurtit tashmë, jo ndaj Vjosa Osmanit. Po, pra ndaj, duket, shiko, kjo nuk është ndaj risi në horizontin kaotik balkanik, a vendi të politikës, se cilin ndaj se cilin bën projekcionet e tia politike, lufta për karige, nuk kanë kaus, lufta për Game of Thrones, në thasha i seriali, beteja për të parin, kështu që mos u hapis një farës që zonja Gërvalla ndodhet në këtë pozicion,
Nuk e dija, kam pasur komunikim, por një gjë është e qartë, për ta rikonfirmuar. Presidenti Osmani nuk ka pasur nevojë të thirret fare në telefon, ishte në Kosovë. Kjo është e vërteta. E kuptoj. Dhe duke se zoti Kurti e ka marginalizuar, më tepër zoti Osmani po manifeston zemrim, hatrim, i dhënim, nëse mund ta them, pse po i humb roli i saj në këtë proces, se sa që objektivisht mund ta ketë, si me thënë atë, kauzën e paknaqësisë me atë çfarë po ndodh me Kosovën e sotme e të nesërme politike. Kështu ne lexojmë, Esmeralda. Sa i përket zgjedhjeve, u duk se ishim shumë afër shkuarjes në zgjedhje, por tashmë duket se edhe vetë Memli Krasniqi u dorëzua nga gjithë ajo pritshmëria, po ai entuziazëm i mbajtjes së zgjedhjeve gjatë muajt korrik, apo gusht shtator, çka e tjilë? Me që se mërë për mjetë publiku, në vetëm po i referohem një fakti përsaktus. Ka do të na shpije këtë diskutim përsa kohë që për bëjmë. Në gjithë këto dy javë, tre javë të fundit, krye tema e gjdo debati televiziv, e gjdo diskutimi në media, dhe jo vetëm, është koalicioni dhe afërsia PDK-s me lëvizjen vendvendosje. Dhe vetë zyrtarët e PDK-s është deputeti Hisem Berisha që e pranoj se kanë rënë në kurth, janë mashtruar nga zoti Kurti. Nuk e kam të qartë se si një parti kaq me traditë të madhe mund të mashtrohet nga zoti Kurti. Dhe për çudi, zoti Kurti dështimin epokal në Këshillin e Evropës e mbuloi me mediatizim të takimit që pati me zotin Memli Krasin, në cilin takim nuk shkuan zyrtarët e LDK-s Udheqa, LDK-s dhe AK-s, jo pse ata janë burrat mirë dhe kanë në i kauz, me thonë të drejtën, a bëdi, por sepse është kjo realitet për protagonizm politik, dhe kanë thënë se nuk i besojnë fare zotit Kurti. Zotit Kurti nuk po i besojnë me asë komunitetin nërkomtar për asë gjë, pra ndaj është që di se si zotit Memli Krasniqi në emër të konstruktivitetit të dialogut ndër partijak e tjera tjera, ta vendosë për dhe këmë besojnë në një pozicion të cenushëm politik tek votusi i saj. Është